E përgjithësi të rrit, të rrit është pi ka mërzi. Po. Unë i kam 32 vjet. Ki ki përfitim pse pse mos më marr shembull. Qa është? Diçka marr ose ose diçka nuk nuk ka diçka shembull. Unë edhe vetë jam kon jashtë, kom pas shko shko në Gjermani. Veni i huaj, ven veni dek se thonë. Veni dek. Veni dek. Sa të mujm jo. Sa të mujm jo. Ku s'mujm atë. Kur të muaj të vogël edhe copa krejt janë. Një dy tre kom pas, ma i bi ka ma i ku pa hek. Mirë më më to pse jo, në vend tonë një liri se do kem. Pa mirë, ma do mund me dalë jashtë, po. Po se s'u më tonë s'ka kur. Vallahi jashtë ja. A po të pëlqej ke? Vallahi hiç. Një punë me me pas, një një dorë me pas, mirë me pas. Në sheher a ta merr menja me dalë? Vallahi në sheher, në sheher unë un, un për veti jo. Për veti jo, a? Jo, për veti jo, vallahi nuk, nuk e kam fort, s'e kam fort atë mendim jo, e. I kom pas loparet, i kom pas, i kom pas shit. Atë është 2018, nuk maru këtë shtatë, nuk maru këto, maru. Përshëndetje për kejt, sot jena në fshatin Kralan Gjakovës edhe jena taku me Shkodran Ahmetin, Shkodran qysh je? Mirë, faleminderit. A je mirë? Mirë besa. A po bë puna? Ka pak qëta. Çka ka në këtë katun Shkodran? Vallahi mirë, mirë, nuk o keq, mirë është. O katuni mirë, katuni qetë, a? Përgjithësi jenë shumë njerëz mirë. Njerëz mirë, njerëz mirë, shumë katun njerëz mirë janë. Hajde e kqyrmi çka kena këtu. Këto i kem... Lopët i ke lëshu në oborr, a? Po, në soba që ti i kem. Ka pak për mirë me tu, ka pak që shto. A po bo puna? Mirë, mirë, nuk o keq, mirë. Sa vjet i ke bo, Shkodran? Unë i kam 32 vjet. 32 vjet. Po. Edhe, a do me lëshu venin ti si shumica a jo? Valla, sa të mujmë jo, e. Sa të mujmë jo. Ku s'mujmë atë. Kur të pështetmi për muri, thojmë se kim qare. Do të me ikë, qashtu të ashtë? S'ki faj. E sa të mujmë, sa, sa, sa kem shëndet, që që zotë kem shëndet e mirë. Sa copa i ki? Janë të mdhaja të vogla 10 copa krejt janë. Mdhaja të vogla 10 copa. Po, 10 copa krejt janë. Janë një, një pesë edhe t'omlit janë. Pesë t'omlit, Po, janë edhe, edhe katër vjetë, ma të vatër janë që do. Ti Shkodran a po punon me tomël a me mish? Ja, me mish, ja, me mish, ka pak. Me tomël jo, a? Jo, ka pak, jisë ma, ma shumë, ma shumë vjetë, për veti që të shoh për Tomëli për veti, a? Për veti, Po, qa ma po po duhet mu morë me diçka me to, mu morë. Perfekt. Qa ma po po duhet ka pak. A ke pas hiq si vjet, a ke shit hiq? Vallahi, jo, si jet s'kum pas, si jet nuk, nuk kum pas, si vjet, e vjet po i kum, i kum pas, një, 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 dy, tre i kum pas, i kum marrë i bi, ka të i kum pa hek. E tash, besoj se vitin e ardhshëm, do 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 të fillojmë atëherë me mi mi shita qështu. Cilët i ki që tash? Mashi, po, po, që ta të voglit, a? Që kjo, këtu ash, edhe të i vogli atje, ose sa dy kështu me mes. Që ta dy, a hajde po. të që ta dy të voglit të shohim pak. Këtu. Që kjo koka... Po, se i pak, se kjo është pak më i mërzit pak. Ma i mërzit koka edhe po kruhet. Ma i mërzit pak është. Ja, që ky o mësat, ky këtu, a ai i vogël. Ai i vogël. Ai le se çeni jo, ai është ai është shumë i bukur. Po mirë. Që s'po po na njohin o burr. Po ja, nuk e dinë që njerëz të ri. Ja, qashtu. A A pilshon e Shkodran? Po, po në shumë, po pilshoj. Pilshon. Po, ja, ngujot nuk i moj asnjëherë, s'i moj kurrë, nuk i moj ngujot. I shojmë gjithmonë i shojmë në fushë. A din tash i s'di ku nuk i shojmë pa i pa ngujot as për kiçore. A, a po ja vlen me u marrë me këtë punë? Vallahi, që e tash e përgjithësi të rrit, të rrit tash pi, pi ka mërzi. Po, pi kanë mërzi. S'po merrem me to, të rrit. Po. E, mirë më me to, pse jo, në vend tonë një liri se dhe kem, shembull, pse, pse mos më marr. Nuk në, nuk ka veç puna të, të lopët ose të deni ose të ajo, shembull, po me, me çdo punë që të merresh, Sha ki ki përfitim pse pse mos më marr sha. Qa është pse mos më marr? Kjo gjëna nuk ka si të bëu. Nuk ka se nuk nuk ka gjë diçka marr ose ose diçka nuk nuk ka diçka shembull. Qa është? Je vend tonën se unë unë edhe vetë jam kon jashtë, kam pas shko shko në Gjermani, shko. A je kon jashtë? Jam kon, dy dy herë jam kon. Unë unë kam pas shko jashtë shembull. E kam pa. Po tash çdo çdo i ri shembull më mendon Me thonë, i fis jashtë, e ka, e ka mendimin shembull. Pa i mirë, do mund me dalë jashtë, po, po se s'u më tonë s'ka kërkon. Qa po të doke jashtë aty? Vallahi, jashtë, ja. A po të pëlqej ke? Vallahi, hiq. Hiq, a? Veni i huj, ven, veni dek, po se thujnë? Veni dek. Veni dek. Pasha zotin, veni dek, ta. E këto, këto mirë, një punë me, me pas, një një dorë me pas, mirë me pas, nuk, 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 nuk o keq, as këto. Qëtu toka juva? Po, krejt e kem këtu i kem, për atje, deti në fund i kam me 7 orë i kam qitu, kam edhe këtu i kam një 7 orë i kam, o tre, dy këtje dhe shajnë në atje, në atje, ma larg janë. Perfekt. Ja, këto. Vera a boni hiq? Vallahi jo, si jetë u shumë thatë. Shumë thatë, a? A keni pas grun a kallamoq më shumë? Kom pas grun a kallamoq, kom pas grun i mirë. Grun i mirë u kon. Po, e këtij është shku dikon 5-6 kg shku e këtij. E këto kallamoq, jo, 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 ishin asje, më vogël të. Në sheher a ta merr menja me dalë? Vallahi në sheher, Në shehere, unë un, un për veti jo. Për veti jo, a? Jo, për veti jo, valla, nuk, nuk e kam fort, s'e kam fort, atë mendim ju, e? Në në nashta herë do kur një nuk jetës nuk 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 i dihet jetës nuk i dihet. Kur që ashtu, një nuk nuk i dihet jetës. Sa mujmë që të mirë shtimi, sa s'mujmë. Do do Me kom po mirësh me këto, Shkodran, me lopë. Unë po mirë, po po mirë, të mirë vetë mirë. Vetë? Po, ai ai Allah, Allah, këto ka pak një man ai ku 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 ka ku të lirë, ku të ka ku të lirë, ku të ka ai një man ka pak, po më shumë, më më shumë po po mirë na vetë to. Më më shumë, më shumë i mirën ka pak vetë mirën që tu me to. Po do të më marr. Ta më la po bojnë hiç? Po, po, to më bojnë, po unë më më shumë veta, po të drejtë më shumë janë veta ose sa se sa do mi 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 shitës. Po sa për veti që to? Po, po, sa për veti, për veta më më mirë. Sa tash su ka ai, su ka i zoti më se po, tu se ki ai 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 për 5 muaj që tash i ka. Qaj që tu që ka? 5 muaj që po, ka. Po ai madh ku ka. Be be se sa jash, me bile 5 muaj ka, po sa po të pita mul. Tash kjo këto i i, i ka i ka për për 4 muaj që ke ka këto i ka kjo. Qaj i ka 5 muaj? 5 muaj ka vëlla. Që sa ko ka rrit. E tash kë kë këto i ka i ka afër ka 4 muaj i ka aty, ata ata ka ka 2 muaj që diçka janë ata atje poshtë. Ai vogël ai desi që një Që një javë ditë qështu. Sot si ke lëshu naj ka, a? Jo, vëlla, ke ke kështë në shumë, mi që të një që ta. Që të pare. Po, që Po thuj më zunë e the. Po, po, për, për pak. Pula ki hiç? Pula kem, da, i kem, po, po i kem, da. Pula, janë dikon një, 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 3-4 copa, dikon një. A po bojnë hiç? Po, Po, da, da i kam rasë mi, që da janë kështu pulat tona të katunit. Që këto dy pishat i paske të mira Shkodran, çfarë po, janë këto kështu? Këto janë pishat të, të malit janë këto. Të malit? Po, pishat të malit janë këto. Të mira po bëj kanë? Po, shumë mira. Këto e këna mjellë të vogla, e këna mjellë, po janë janë rritë këto. Sa i ka bo kjo mu rrit? Ba, Allah, dikon ja, një, një, po, një, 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 6-7 vjetë ma shumë. 6-7 vjetë të bonën qështu, a? Po, rritën, po. Mirë ku kanë rritë, shumë ku kanë të bukra. Rritën këto se I do pak kohë, me më rrit, i do pak po. kohë. A po keni naj telash në këtë katun ja, Shkodran ja, me ujë, me rrymë? Jo, mirë, mirë, që tash i na, i na, i na ratu se thojnë, me ujë, me rrymë, që to mirë jemë tash, për për momentin shumë mirë. Ujë tash, ujë, ujë të kemi për së nisi, na vjen ujtë. Pi Radoniqit? Po, pi Radoniqit, po, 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 na vjen me rrymë je mirë, me, me, me Rruga tush. Ja, që tu e paske perfekt venin. Edhe nga shpijës. Po, to më më mos janë rreth, o që do. Edhe ku kanë mësmetik në i ka. Po, e mjellë sa orë, do mjellë ka la ma që e grënë mjellë, që po, atë që po ta liva, po ljo, po ma, ma ka nga shpijë që do. O ku ku shkon ku ski ku, si ishte që to. Si ishte që to edhe. Ja, shkon ku i pun ku dush atë. Ciao bella. A se kështu, se kështu me mja se e ka këto ora, ka ora boll, ka ora këto shumë, ka ora boll, po. Të to më ma nga të shpije që to, ma nga të Hajde i shtina që tu. A ki qef mu rrit, dhe në sa copë ki qef me Vallai, për momentin, unë nuk kom pas bashkë që ku sonë, këto, po, se sonë, u konë 70 vjetë, u konë me dronë, atëherë në ma s'kena pas, i kom pas loparët, i kom pas, i kom pas shit. Pa puna kushtë, atë që, atë s'kesh që subvencione që të sandi, nuk, nuk kesh fort, fort për përfitim për tyne, atë u du të tyra mi mi hek krejt. Atë është 2018, nuk maru këtë shtatë në e maru këto, maru. 2018, më u ka bo diku në over 4500 nuk ka bo maru krejt. Vetë ke maru? Vetë, maru. Po, ai llabi le, më mos u dalë jashtë. Ai ai nëse ai llabi i ka çu poret, na na kena maru këto. Perfekt. E kena maru diku një 4500 na ka rrok qështu. Në një sa copa ki qef me shku? Vallai, tash për momentin janë që tash 10 e besoj se do të me rrit numrin. Do të me rrit numrin. Po. Ti me rëndësi këtë punë e don. Po, po. Telash nuk e ki. Unë jo, unë unë po e du, unë unë po e du këtë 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 punë e du. Unë më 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 s'e do, ashtu le s'më më më to shembull. Qashtu e lo. E do dal dikon se dal se dikon se dal dikon jashtë, s'më më me me këtë punë shembull. Amo No, ka keq mirë është, sa keq. Na Shkodran, të falenderojmë shumë. Faleminderit juve. Zoti të rujt. Faleminderit për juve. Inshallah kur të vi tjetrën herë, 20 janë bo. Faleminderit shumë. Respekt shumë, faleminderit për juve. Bofshi hajr, faleminderit shumë për juve. Respekt.